67 vjeçari Zet Keta, i cili ndroi jetë mbrëmjen e teintes në Minjerë në Bulqizës prej 12 vitesh, kishte dalë në pension, por për t'i ardhur në krah familjes kishte vendosur të punonte ende si minator. Kompania Kefger SHPK, duke përfituar nga eksperjenca e tij dhe nga fakti se nuk kishte nevojë për sigurime shoqërore, kishte vendosur ta merrte si punonjës të saj. I Zet Keta punonte si shef brigade në kompaninë që ushtron aktivitetin në Minjerën e Bulqizës, ndërsa rezulton se punonte në të zezë, sa kaq pranë sigurimeve shoqërore në Peshkopi. Refuzojnë të japin më shumë shpjegime për këtë rast. Nëse Keta do t'i pagueshin sigurime shoqërore, atëherë 67 vjeçari do t'i ndërpritej pensioni. Fakti që ai prej vitesh punonte në të zezë si minator në këtë minjerë tregon se ky fenomen është e shqetësues, ndërsa numri atyre që punojnë në të njëjtat kushte është relativisht i lartë. 67 vjeçari që ndroi jetë pas ditën e tejtës, ishte babai i dy fëmijëve dhe familja e tij jeton në një apartament në Bulqizën e Re, ndërsa sot ai u përcoll nga familjar miqë të afërm në banesën e fundit. Selim Daci dhe Yulli Zogu, me detyrë drejtues teknik dhe përgjegjës sektorit në Minjerën e Bulqizës, ku humbi jetën minatori pensionist 67 vjeçari Zet Keta dhe mbeti plagosur një tjetër minator, janë arrestuar nga policia Bulqizës mesditën e sotme. Ka qenë shpërthimi një pajisje fresibli që shërben për prejen e materialeve të ndryshme që ka shkaktuar aksidentin tragjik në Minjerën e Bulqizës që administrohet nga kompania Kefger SHPK. Si pasojë shpërthimi, ndroi jetë në vend 67 vjeçari Zet Keta dhe mbeti plagosur rënd kolegu i tij, Agron Daxha, 48 vjeç. Rapusht Ola drejtoi përgjithshëm i repartit e inspektim shpëtimit të minjerave në një lidhje telefonike për Report TV, pohoi se inspektorët janë ende në terren e po punojnë për zbardhjen e rrethanave të plota të aksidentit. Tola shtoi se po merret në pyetje edhe punonjësi i plagosur për të hedhur dritë më shumë në këtë aksident. Ai shtoi se në mbrëmje do të shpërndahet për mediat materiali i detajuar për rrethana dhe shkaqet e aksidentit tragjik.